për puthen tashe disa vite është ndër emisionet që po thënë rekordet e shikueshmërisë në televizionet shqiptare. Autoria e emisionit Olsa Muhameti ka arritur që ta bëjë mjaftë famshëm këtë emision, ku shumë të rinj e të reja mezi presin të jenë pjesë e tij. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Ky edicion ka filluar të bëhet shumë interesant me takime dhe debate të ashpra në studio. Popularitet të madhë këti edicioni, Olsa e dha duke ju dhe një mundësi të bëhen përsëri bashkë në emision, ishtë qifti përputhen Erjoni dhe Mikela. Por këtë edicion nga fillimi kishte rregulla të reja, edhe tani produksioni ka vendosur që të jetë një rregull krejtësisht i ri. Në faqen zyrtare të përputhen është postuar ky rregull. Për herë të parë në përputhen, ju jeni që vendosni nëse duhet përjashtuar një konkurrent që thyen rregullat.